Unë e kam marrë një porosi që në fillim mandatin nga kryetari i kuvendit Zoti Veseli për të bërë çdo qytet me stadium, prandaj po mundohemi që në kadrë të objektivat Ministrisë Kulturës të kemi investime të stadiume në çdo qytet, prandaj edhe kërkesat tjera edhe iniciativat tjera që do të vinë nga kryetari i komunës, ne fuqishëm do të mbështesim.